mundësi. Kandidati koalicionit të majtë për bashkinë e Tiranës, Erjon Velia, ishte pas ditën e sotme në Laprak për shpërndarjen e legalizimeve së bashku me kreun Aloiznit, Artan Name, nga ku njoftoi se brenda një kohe të shkurtër do t'jepen 10.000 lei legalizimi vetëm për këtë zonë. Është vetëm çështje kohe. Për 2.000 tjerë që ligji i ri do t'i fusi për legalizim dhe që ligji i vjetër i bllokonte deri në vitin 2009, kemi sot 2.000 lajme të mira për secilin prej këtyre në Laprak. Në total 10.000 legalizime në Laprak, që ishin 10.000 probleme, po që sot janë 10.000 mundësi. Ndërsa në njësinë numër 2, Velia prezantoi programin e detajuar për këtë zonë ku veçoi rehabilitimin e sistemit të ngrohjes në shkolla e kopshte, si dhe ndërtimin e një kopshti të ri në zonën e depove të ujit. Ne kemi vënë re një nevojë imediate për një shkollë të re të mesme në Sauk. Ndaj do të fillojmë me shkollën e mesme në Sauk dhe do të rehabilitojmë dhe instalojmë sistemet e ngrohjes në shkollën Mjal Grameno, në shkollën Jordan Misja, Turpi Madh, Liceu Kryesor i Tiranës, 4 vjet pa ngroje. Hasan Tasin, Qemal Atatürk, Mustafa Gërbëlleshi, Sander Prosi. 300 ditë para, tre kopshte që do të përfitojnë në njësi numër 2, janë 18-a, Sauki i Ri dhe Sauki i Vjetër. Ne kemi identifikuar që në të gjithë Tiranë do të kemi 8 kopshte të reja, një prej tyre, vjen mirë që ta anoncoj këtu, do të jetë në zonën e depos së ujit.